Takohemi sërishme, shonës e prendës. Jemi në mars, me 5, 6 dhe 7 mas, shënua me popene jasharajve, ditët e lavdis dhe krenaris. Kujtimi dhe falinderimi për ta është i përhershëm. Për shkak të heroizmit dhe flimit të tyre, ne jemi sonte këtu për të pritur musafirën ton. Ajo ka pamje të butë femnore, por nuk frikohet të përballet me gjinin mashkullore. Një bukurie brisht e cila mbart një vulkan brenda, tepër bukuroshe, e njohin për emrin dhe punën e saj, e jo si gruaja e filanit. E buri saj shpesh identifikohet me emrin e saj. E pra, si lët rota e historis. E thashe dhe më herët një bukurie e cila ka një vulkan brenda, është rritur në protesta e demonstrata, në institucione e në gjykata. Në moshën 23 vjeqare u bë deputete, e sot është ministre. Me ne sonte, Ministrja e Drejtësisë, Zonja Albulena Haxhiu. Mirë se ardhët dhe njerë, shpresoj se po ndjeheni mirë. Mirë se gjeta e falimderit për dalim prej emisioneve tjera ku të presin si me shpata dyqysh. Ata burrat që presin me culmun vazhdimësi, mersë shumë mirë, që mprite edhe me një hyrje shumë të mirë, por edhe me lule. Falimderit shumë adilin. Gjithçka që e mendoj prej zamrës, po une e di që të gjithë e mendoj të njëtër, e thona po nuk e thonë, si u gjeti këtë të masë? Në fakt, si zakonisht, me shumë angazhime, me shumë pun, për faktin se qysh e dini unë përveç se ministre, drejtësisë dhe koordinatore kombëtare për parandalimin e rasteve të dhunës në familje, jam edhe kryetare grave organizatës gratë për vetëvendosje. Edhe në pothuajse se cilin mars kemi shumë aktivitete, duke fillu që nga një marsi deri në fund të marsit. Tani, edhe si ministre, edhe si kryetare organizatës gratë për vetëvendosje, pra kemi dy kalendare, kalendarin e ministrisë dhe kalendarin e vetëvendosjes. Sigurisht që nuk është fare letë, gjithmonë një në angazhim, por besoj që ja vlenë që të angazhohesh kur beson që ketë drejtë. Edhe unë besoj njëjtë. Kujt i dhuroni ju për 8 mars? Unë e kam kështu pak një diskutim të vazhdushëm edhe me prindrit, edhe me motrat e mija, me nanën time, me kolegët e punës, për faktin se kërë mora të tyren e ministrës e drejtësis, propozoj ishë sekretari që mi i dërgu lule të gjitha zyrtareve të ministris. Dhe unë thash po, lule po, por zyrtaret e ministris në vazhdimësi po mankohen që pju shkelen të drejtat. Ato nuk janë në kryet të departamenteve, ka veç bura. Thash, a ka mundësi, thash, dyat paralelisht. Edhe të drejta,
Edhe lule, se nuk ka, domthon lulet më i dhuru diku jo shumë mirë. Bile deri vonë edhe Albanit ja kam kërku kështu. Sjellëm na herë lule se nuk bëhet nami. Kështu që e vendosëm që me vazhdu me respektimin e drejtave, po dhe lule, po zakonisht njerëzve më të dashur që i ke. Dikuj që ka kontribuar shumë, ta zëm një nane dëshmorve të kombit, ose grave të cilat kanë qenë të dënuara seksualisht gjatë luftës, pra ka kategori të ndryshme që ne mundemi mikzu në ditët e rëndësishme. Kur jemi te kjo feste nanave dhe grave, si mendoni se e gjenë grua në Kosovë? Unë mendoj që pavarësisht që Kosova ka ligjet mira, dhe nuk mund të them që Kosova e ka legislacionin e keq, problemin e kemi që ato ligje nuk po zbatohen praktik. Dhe kjo na ka bërë ne që si institucione ta kemi vëmendjen e shtuar që ligjet të cilat i bëjmë, të cilat i përgatisim, i voton kuvendi, të zbatohen praktik, sepse kur jemi specifikisht të drejtat e grave, përveç të drejtës në punë, si kurse dhe burrat që e kanë të drejtën e pronës, të drejtën e trashëgimis, kanë të drejtën e jetës e dinjitetshme, respektimit të autonomisë të trupit, që sidomos gjatë ditëve të fundit është bërë një diskutim për mua shumë problematik në të drejtim. Dhe vlerësoj që ka ende shumë punë për të bërë, derisa të mbrim që gratë dhe burrat në Republikën e Kosovës të trajtohen në mënyrë të barabartë. Për shkakun nëse e shef vetëm sa i përket aspektit të punësimit, ndonëse me masat që i ka bërë Ministria e Financave, kemi ndërmarrë shumë veprime dhe kanë arritur që të punësohen me mia gra, ende kemi shumë punë që ta pavarësojmë ekonomikisht gruan dhe menoj që këtu duhet të punojmë të gjithë së bashku. Kemi ministre gra, kemi edhe presidentën grua. Në të njëjtën kohë, kemi shumë dhunë dhe abuzim ndaj grave në Kosovë, i cili po e lënë një përshtypje se është rritur kohën e fundit. Si mendoni se mund të ndalohet kjo dukuri dhe a mendoni se ndoshta duhet të ndrohen, të ashpërsohen dënimet ndaj abuzuesve, dhunuesve, vrasësve? Adelin, kure kam marun mandatin e ministrës, duke qenë të shqetsuar me rastet e dhunës në familje, dhunës me bazë gjinore, kemi konsideruar që është shumë e rëndësishme që qeveria ta merë përgjegjësinë që ka. Sepse në të kalumen, besa nuk e majnë mend ndaj ministër apo ndaj kryeministër që me përkushtim kanë punuar për ta luftu këtë fenomen. Dhe unë mendoj që dhuna në familje nuk është çështje private, nuk është çështje ndaj cilës ne ose duhet mos flasim, ose t'i mbyllim sytë apo veshët, dhe mundësisht të themi që është një problem ndërmjet partnerve, bashkëshortëve dhe mundësisht të mbetet brenda tyre. Prandaj konsideroj që roli i institucioneve për adresimin e dhunës në familje është shumë i rëndësishëm. Prandaj një nga prioritetet tona, unë kam shumë çështje të cilat jam duke punuar, por krahas tyre, prioritet është edhe adresimi i dhunës në familje dhe dhunës me bazë gjinore. Në këtë drejtim ju e përmendët që Kosova ka presidente grua, ka nënkryetare të kuvendit grua, ka ministre gra, ka deputete të cilat fal punës dhe angazhimi që kanë bërë, qytetarët i kanë mbështetur pa pas nevojën e kuotës gjinore. Por, mendojmë që duhet që të gjitha halkat e sistemit të funksionojnë. Në këtë rast, në theks të veçantë policia, po ashtu prokuroria, gjykatat, në momentin kur njëra prej institucioneve nuk funksionon, në momentin kur ta zënë policia thot që më fal, po në shtatë ti breki faj që je dhunu nga bashkëshorti, ose nëse gjykata, ose nëse prokuroria nuk kërkan para burgim, nëse gjykata jep dënim nën minimumin e asaj që parashe kodi penal, sepse kodi parashe 3 vite për rastet e dhunës në familje, maksimumi, por deri tani asnjë herë nuk është shqiptuar ky dënim, mendoj që pastaj dhunuesit kanë mu inkuraju, edhe ata kanë me vazhdu me bo veprime të tila kriminale. Kemi ndërmarë shumë veprime, si kurse me mbrojt viktimën, po ashtu edhe me rehabilitu dhunusin, sepse nuk është interes i shtetit që dhunusi, kur del prej burgut, më bo dhe më i keq kur del jashtë, dhe më tënë. Por që të rehabilitohet aty në mënyrë që të mos i përsëris veprat penale, por po theme rëndësishme është që të gjitha halkat e sistemit me funksionu që është duhet. Po, tek deklarimi i pasurisë suaj, ju keni kredi, ndërsa bashkëshorti juaj i ka të gjitha paluaj shmërit në emrin e vetë. Po, kjo është shumë interesant. A vazhdon këtë vend të mbetët ma shkullu? Apo i besën i shkullu? Albani s'ka qefish me një kredi.
Do me thonë heq, nëse arë flitet për kredit, atë mundësisht jo, mundësisht pa kredit, po edhe nëse duhet, atëherë hione për shkak të pagës më të madhe. Kështu që është e vërtet, banesa është në emër të Albanit, trashëgimia pronë e trashëguar është në emër të ti, sepse e ka trashëgu nga prindi, nga prindrit, po ashtu vetura është e përbashkët. Veç vetura. Kështu që, me gjithat, unë mendoj kur jemi familje, kur jemi partner, duhet të shohim se cili ka, si me thonë, mundësit. Prandaj edhe kështu është pasuria, gjithësisht obligime, sepse janë edhe prona pasuri që në cilën jetojmë, por edhe në anën tjetër obligime që kemi dhe institucioneve financiare. Shumë mirë që pas ke vrejt këto. Po ju bëja pyetjen që sigurisht u a bëjnë të gjithë dhe sigurisht nuk e do një fare, për e kam pa tjetër. A ka drejtësi në Kosovë? Nuk po të përgjigjna direkt, por mendoj që me përgjigjen që do t'a japë, mendoj që mund t'a kesh një përgjigjen në këtë pytje, sepse është shumë rëndësishme. Më thonë, unë përbalem për çdo ditë me kërkesa atila, ministre, kur do t'vinë drejtësia në Kosovë, kur Kosova do t'bëtë shtetisë drejtës, sepse kam përshtypjen që qytetarët e Republikës Kosovës ndoshta edhe ne nga njëherë kemi menduar që reformat të cilat ne kemi premtuar shumë shpejt do të jetësohen. Kur kemi njës punën, kur i kemi parë gjitha të pengesa, gjitha të rezistencë institucionale kundrejt reformave, sigurisht që kjo e ka bërë pastaj më të vështirë jetësimin e tyre. Por, unë mund të ju premtoj juve, gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, që asi ministre, asi qytetare, si aktiviste nuk do të ndalem derisa Kosova të bëhet shteti së drejtës, derisa drejtësia në Kosovë të jetë në përputhje me simbolin e drejtësisë. Për shembull, edin simboli drejtësisë është zonja e drejtësisë, ajo gruaja me sy të mbyllur e me një peshore në duar, që ka, apo që nënkupton që të gjithë do t'jenë të barabartë para ligjit, apo të gjithë duhet t'jenë të barabartë para ligjit. Prandaj, deri atëherë, unë do të vazhdoj përpjekjet e mia, qeveria jonë do të angazhohet në këtë drejtim, sepse kemi borxh para qytetarëve që të paktën, unë e di që vendimet e gjykatave nuk i kënaqin gjithë. Dikush ndihet keq, dikush ndihet mirë, dikush konsideron që është i drejtë, dikush konsideron që është i padrejtë, por më rëndësi është që t'ju besohet institucioneve. Pra, më rëndësi është që ta sillim Kosovën në një situatë ku çfarëdo vendimi i gjykatës që nxirret të konsiderohet që është i drejtë, edhe që publiku ta ketë besimin në institucione. Për shembull, ju e dini kritikën më të madhe që kam prej të gjithëve, kur jam të gjithë është nga mediat, nga shoqëria civile, nga partnerët tonë, jo nga qytetarët, të paktën nuk e ndjej që kam këtë kritikë, pse po i komenton vendimet e gjykatave. Më thonë që vendimet e gjykatave nuk duhet komentohen, sepse kjo është ndërhyrje në drejtësi. Unë mendoj që kjo nuk ka është ndërhyrje në drejtësi. Ndërhyrje në drejtësi është kur e thret prokurorin, kur e thret gjyqtarin, kur e thret policin e dhe thu që shtu kime vendosë, që kjo është ndërhyrje sepse kështu nuk ketë drejt me bë. Po unë këta se bëj, këta e din që unë këta se bëj, e kam bë ata para meje, por unë nuk e bëj këtë, sepse respektoj përgjegjësinë e secilit, por ama, kur ka vendime, për shembull, që përmenda nën minimumin asaj që parashë kodi penal për rastet e dhunës, krimit organizuar e korrupsionit, apo vrasjeve të rënda, apo veprave të tjera, natyrisht që do të kritikoj e do të flasë dhe nuk do të ndalen. Baseni, ministra e parë drejtësisë që kritikoni dhe mbase për këtë po ju duam ka shumë. Trajtimi në Kosovë qelësi problemeve lidhet me sistemin e drejtësisë. Ju e dini që trajtimi një lëndë në gjykata merë shumë vite e kohë. Tash, kjo po i trimnon keqëbërësit. Kur kemi me ju friksu drejtësisë funksionale, sepse po kryot një binde që ne kemi nevoj të friksohemi nga drejtësia funksionale. Unë mendoj që kodi penal parashe mjaftushëm dënime për veprat ndryshme në Kosovë. Në të gjitha kapitullit që i ka kodi penal parashe jenë vepra parësisht nga qështja nga natyra. Edhe aty janë të përcaktu me minimumi dhe maksimumi i një dënimi. Në momentin kur gjykata tjetë e pavarur, e unë kjo besoj që vjen pas procesit të vetingut në sistemin e drejtësisë, dhe nuk po them vetëm gjykata, por edhe prokuroria, si kurse edhe policia, sepse janë halka të rëndësishme të sistemit. Pra, diri sa tjetësohen reforma drejtësive, e dini që ne kemi njësur procesin e vetingut, fatmirësir gjukata kushtetuse në djetor të vitit kaluar, në ka dhe në dritën e gjelbër për vetingu në sistemin e drejtësis,
amandamentet janë duke u trajtuar në kuvend Kosovës, gjithsesi po presin votimin e tyre në seancën e kuvendit, sepse aty do të vlerësohen nivelet e larta të sistemit të drejtësisë, nëse ata duhet apo jo të jenë në sistem të drejtësisë. Dhe krahas kësaj, ne po punojmë në fuqizimin e mekanizmave të brendshëm që nuk do të tolerojnë veprime të prokurorëve, veprime të paligjshme ose të themi skandale brenda sistemit të drejtësisë, qoftë nga prokurorët, qoftë nga gjyqtarët, dhe nuk do të lejojnë që të ketë në sistem njerëz të cilët ndikohen nga kushdo qoftë, nga politikan, biznesmen, oligark, apo grupacione të tjera. Pra unë mendoj që reforma të cilën e kemi nisur është në rrugë të mbarë, ndonëse ka qenë shumë sfidë, sepse jemi konsultu me shumë mekanizma, Komisioni Venecias, pasaj Gjykata Kushtetuese, rezistenca që ka ndodhur brenda vetë vendit tonë, na ka bërë që të na shtynë me kohë, me gjithatë jemi në rrugë të mbarë dhe unë jam e bindu që në momentin kur përmbyllet reforma në drejtësi, do të ndihemi, si me thonë, të sigurt në vendime që jep gjykata, por edhe kriminalet do t'i friksohen drejtësisë. Edhe një lajm i bukur, në Kosovë janë disa raste hetimore gjyqësore, epilogu i të cilave po pritet me padurim. Cilat ishe si ma me prioritet, kur e flaskët e kam parasysh rastin Dehari, shembull? Po, rasti Dehari është një nga rastet që ka qenë krimi më i rënd që ka ndodhur në Kosovë, ku një aktivist politik, vetëm sepse nuk pajtoi me ish pushtetin, vetëm sepse kundërshtonte marrëveshjet e asaj kohe, nuk doli gjallë nga burgu i Prizrenit. Prokuria speciale tash sa vite ka në duar rastin Dehari dhe ende nuk ka drejtësi për rastin Dehari. Përveç rasti Dehari, në cilën edhe familja, edhe shoqëria, edhe ne si institucione, ne si aktivist, presim që të ketë drejtësi, sepse edhe vetë Ministria Drejtësisë ka dërguar shumë informacione prokurisë speciale në raport me atë që ka ne kemi kuptuar kur e kemi marrë detyrën. Mirë po ka dhe rastet tjera, Adelin, sidomos rastet të cilat ndërlidhen pasë me krimet e luftës, por edhe me dhunën familja apo femicidin. Për shembull, kur jemi të rasti i femicidit, së fundi gjykata apelit e ka kthyer në rigjykim vrasjen e Marigona Osmanit të ndjerës. Pati shumë reagime në publik, dhe të gjitha këto raste, përveç të të ndjerës rastit Marigona Osmanit, ka dhe shumë raste tjera ku gratë janë vrarë dhe që ende nuk ka epilog në këto raste. Unë e kuptoj që mund tjetë jo e ndërlikuar, por mund të marrë kohë për shkak të rrethanës se si është kryvrasja, për shkak të mënyrës se si është kryvrasja. Megjithatë, këtu e kemi vëmendjen e plot. Pra, janë disa raste që e kemi vëmendjen e plot, jo vetëm unë personalisht, por gjithë shoqëria. Prandaj ato raste i përcjellim, si më thënë, me vëmendjen më të madhe, edhe kërkojmë drejtësi për secilin prej tyre. E përmendet vettingun më herët. Si po mbetet kjo puna e vettingut dhe disa ligjeve tjera problematike që janë? A mund të jemi optimist? Sa i përket vettingut, e kemi, edhe pse kemi kalu gjykatën kushtetuese, e kemi një sfidë të radhës, e kemi votimin në kuvend. Për shkak se ti e din që me ndryshu kushtetutën në Kosovë, kërkohen 2/3 e deputetëve shqiptarë, që unë besoj që këtu mundi kemi, bazu në deklarimet publike të partive edhe opozitare, pa dyshim që majoranca do t'i mbështesë amandamentet kushtetuese, por bazu edhe në deklarimet publike të opozitës, por këtu e kemi sfidën tek komunitetet jo shumicë, gjithsesi tek lista serbe, që për momentin janë në kuvendin e Kosovës, sepse kam përshtypjen që edhe përkundër kërkesave tona që të jenë pranishëm edhe të votojnë për amandamentet kushtetuese, ata do të tentojnë që të ndërlidhen me një proces tjetër, ta zëm me zajednicën, me ndonjë kërkesë që ka Serbia ndaj Kosovës. Pra do të përpiqen që me fut qeverinë në pazare në shkëmbim të votave për vettingun. Pra kjo është sfida e radhës, nuk e kam shumë të qartë se si mund të përfundoj. Megjithatë, ne kemi edhe planin që e përmenda, planin B, dhe që po vazhdojmë punojmë aty, pavarësisht kësaj, që deri në qershor të këtij viti, të gjitha ligjet të cilat kanë të bëjnë me reformën dhe fuqizimin e brendshëm të mekanizmave, do të procedohen në qershor të këtij viti. Ligji për Këshillin Prokurial, që është një reformë po aq e madhe,
dhe ka pas shumë debate për këtë, është në kuvend, ky votohet me shumë miqësi thjesht, unë besoj që në seancën e ardhshme do të kaloj, me qëllimin që pastaj të adresohen ndryshimet në fazën e dytë dhe përfundimisht të kalojë në lexim të dytë. Mandej kemi edhe ligjin për konfiskimin e pasurisë pa justifikueshme, që është gjykatë kushtetuese që e ka dërguar opozita. Pra, po e shini që në vazhdimësi, do më thë në vazhdimësi, unë kam qenë opozit 10 vjetë, edhe kam kundërshtu ashpër, unë grupim parlamentar, pra vetë vendosje në përgjithësi, mandesi opozit e bashkuar, por nuk e mbaj mend kur kemi kundërshtu diçka që ndërlidhet me interesat e qytetarëve. Mm-hmm. Nuk e mbaj mend, prandaj për mua është pakapshme kjo qasja që ka opozita, për momentin, por kur s'ke ka uz, tani sheh edhe i kundërshton të gjitha. Kësa të isha ta thajmë opozitë, nuk bon me prek ka pasuria heq. Mund se shtot këtu jo. Ministra, kemi lypë sponsor për këtë filikoqën. A mund është me ndimu me gjithë një sponsor për filikoqën, a pasi që kanë kaluar në përduar të juaja shumë këtu? Po, ka qenë shumë interesant. Janë disa aksione politike që nuk e dija i kisha përsërit, nuk është Filikoaqa. Nuk është. Nuk është as gazi Lëcels, por është një gjë tjetër. Patëm qenë me kundështu privatizimin e kecit, gjithësisht distribucionit, në atë kohë. Edhe unë dhe një kolege imja deputete, Albana Fetoshi, hymë në mëndërtesën e qeverisë. Edhe ideja ishte që me hedhë një erë shumë të keqe, ama te për e keqe, adivin, do më tonë edhe sot kështu nga një herë kur e kujtoj këta aksion, e kam kështu si më duket si para vetës, edhe e kemi hedhat erën e keqe, ishë si një langë që dirdhej në kështu në ambjent, edhe mandej era aty ishte të mërshme. Sa që qaj që të mërshme ishte era, sa që qaj ta kem ku dëshironin më në shuqat marveshje të dëmshme, e ndërprem, por e ndërprem një orë apo dy, se pasaj ata e pastruan ambientin edhe e nënshkruan kontratën, apo marveshjen. Kështu që qatë aksion se kisha përsërit mo, por aksion e tjera me filikoq, bili kjo ka qenë ma e leta. A ma e leta? Ma e leta. Sa po kujtuam 5, 6 dhe 7 marsin data e flimit familjes, jashari gati 25 jetë kanë kaluar. Qka po ndodh me restaurimi dhe kondenzimin e kulajve të jasharajve, vendi ku është liria e Kosovës? Po, me të drejtë, sidomos në këto data të lavdishme të rezistencës e familjes jashari, ne duhet flasim për kulat e jasharajve, ndonë se është dashu shumë moti të kryet kjo, por kam përshtypjen që pikrisht ata të cilët janë thirë në emër të luftës, nuk kanë ndërmarrë asnjë veprim për të mbrojtur vlerat e luftës dhe për të respektuar figurat heroike të kombit tonë. Në këtë drejtim, ju e dini që së pari është bërë një vlerësimi kullave, sa të qëndrueshme janë ato, në mënyrë që pastaj të ndërhyet me pjesët tjera, është bërë një ndërhyrje emergjente e kullave të jasharajve. Pastaj është formuar komisioni ekspertve, do më thonë po flasë gjithmonë me informacionet që i kam nga Ministria e Kulturës, sepse ata janë institucioni përgjegjës që janë duke punuar me prioritet këtë qështje. Pra është formuar komisioni, është shpalur konkursi, faza e pare konkursit ka përfunduar, faza e pare konkursit në kupton që është zgjedhur projekti, si me thënë, për ta bërë, ose ofertu, si më mirë me thënë, për ta bërë restaurimin, dhe e dyta është që tash nëse ky ofertu si plëcan kriteret që e parashë ligji, janë kriteret administrative, stafi, bugjeti, e të tjera tjera, unë mendoj që nëse shkon gjithë shka si pas franit, shumë shpejt mund të përfundoj edhe vlerësimi fazës dytë, uroj që tjetë kështu, sepse nga një herë adilin ne po përbalemi me problemet shumë ta kus po i plëcan kriteret, po duhet me rishpal konkursin, prandaj uroj që të përfundoj gjithë shka ashtu si që dhe ka planifikuar Ministria e Kulturës. Këto ditë është themeluar Instituti për Krimet Luftës. A mund të presim pa di për gjenocidën Kosovë? Një nga zotimet pona parashëtarve ka qenë që ta themelojmë së pari Institutin për Krimet e Kryera gjatë luftës fundit në Kosovë. Këtu e kemi përmbushur në plotni mandatin tonë, sepse është themeluar me legjë për herë të parë, pas më shumë se dy dekadave në Kosovë. Pra kjo e konfirmojnë atë që e thash më herët, që pikrisht ata që na kanë
si me thënë, na kanë lodhë, ndoshta me deklarime që unë kam luftu, e tash unë kam të drejt me bëgjës shka, pikrisht ata nuk kanë bërë asgjë për luftën. Por pas dy dekadave, më shumë se dy dekadave, është themelu instituti me leqë, është zgjedhë drejtori institutit, zotja dhe e temi, tashmë janë duke punuar në funksionalizimin e plot të institucionit, sepse aty duhet edhe staf që ka me bo punën e hulumtimit dhe dokumentimit në teren të gjitha krimeve që ka ndodhë në Kosovë. Dhe kur jemi të krimet, këtu hymë vrasjet, masakrat, përdhunimet seksuale ndaj vajzave grave, djemve burave, sepse ju dini që ka pas përdhunime seksuale dhe ndaj djemve dhe ndaj burave, shtëpive të djegura dhe gjithë qka tjetër. Padia për genocid ka qenë po ashtu, zotë Mioni. Për këtë është përgjegjës se zyra e kryeministrit, pra sipas programit qeverisës. Megjithatë, ne për shkak të ndjeshmërisë, sepse edhe kur ishim në një nga përvjetorët e një masakre në Kosovë tash me kryetarin e kuvendit, Ligoshan dhe Qirez, na pyetën mediat se ku është procesi i padisë për gjenocid, por për shkak të ndjeshmërisë që ka kjo çështje, për shkak se ne nuk duam që asnjë informacion që ne jemi duke punuar për këtë ta dëgjojë Serbia. Ne jemi duke mbajtur shumë mbyllur këtë proces, jemi konsultuar me ekspertë të fushës, sepse janë ekspertë të krimeve të luftës, krimeve kundër njerëzimit, por edhe gjenocidit në veçanti, pra krimit të gjenocidit. Kemi marë propozimet e tyre, ekspertizat e tyre, tashmë është një grupi ngushtë që po punon këtë drejtim. Natyrisht është sfiduese. Me gjithat, ne asë nuk kemi hequr dorë, për kundrazi, jemi duke punuar që ta përmbushim edhe këtë. Në anën tjetër, po punojmë për drejtsinë tranzicionale, pra për kërkesa dhe nevoja që kanë viktimat, shumë shpejt strategjia për drejtsinë tranzicionale do të procedohet në qeveri, si kurse edhe tek gjykimi mungesë. Të edhin Adelin që Serbia nuk i dorëzon kriminalët e luftës, ne kemi futur gjykimin mungesë në kuptimin që ata të gjykojnë këtu në mungesë dhe kudo që zihen në të ardhmen të vinë dhe të vuajnë dënimin në Republikën e Kosovës. Pra ndërmarr disa veprime, tashmë duket që ka një vëmendje më të madhe dhe nga ana institucioneve tjera uroj që të vazhdoj kështu. Departamenti i policisë pra që merret me krimet e luftës është ngritur stafi aty. Urojmë që edhe Këshilli Prokurial shumë shpejt të ngrisë edhe numrin e prokurorëve në departamentin për krimet e luftës. Ministre, apo i lëm të pambrojtur ata që janë në Hagë? Në që kuptim, përshkak se ne kemi, si përgjegjësi si Ministri e Drejtësisë... Kemi pas fenomenin e largimit të avokatëve për mos pagesë. Po, ka qenë një keq kuptim që ka ndodhur, për faktin se kur është larguar një nga avokatët, kanë konsideruar që Ministria e Drejtësisë nuk e ka përmbushur mandatin që ka. Kjo nuk qëndron, ne kemi bërë një reagim publik, për faktin se Zoti Thaçi ka më shumë se një avokat, dhe të tjerët avokati ka paguar nga buxheti i tij, ndërsa Ministria e Drejtësisë ka kontratën vetëm me një prej mbrojtësve. Aty, do me thënë, gjithë shka shkon si pas kontratës, si pas marveshtës, nuk ka vonesa në pagesa, por që kur ka pas një deklarat për tërheqe nga kjo rast, mandej mediat kanë menduar që është për shkak që Ministria e Drejtësisë nuk i ka paguar. Ata, por ne kemi shpjeguar që kjo nuk qëndron, deri tani janë mbi 20 milion euro që Ministria e Drejtësisë ka paguar për ekipet mbrojtëse, të personave që përmbahen në Hagë, vetëm për Zotin Thaçi janë diku më shumë se 5 milion euro. Prandaj, ne do të vazhdojmë që t'i kryejmë obligimet që kemi, sepse kur kuvendin atë kohë ka votuar amandamentet kushtetuese, për gjykatën speciale, ju e dini që ne kemi kundështuar, sepse për ne ka qenë një monstrum që po e bëjnë, sepse ka qenë e pa drejt që krimet në Kosovë i ka për Serbia dhe ti po kryon gjykatë për ushtrinë qlirimtare të Kosovës. E kemi kundështuar dhe në gjykatë kushtetuese, por kemi pasur sukses. Me gjithat, pas këtyre amandamente vështë vëtu edhe ligji për mbrojtën financiare, prandaj ne në përputhje me ligjin i kryem të gjitha përgjithësit që kemi. Jemi në sankcione prej BE-s, si pas zyrtarëve Amerikanë me Shtetet e Bashkuarat Amerikës e kemi në luhatje, kjo Kosova jo fëmi i vogël, apo fëmi i lazruar? Adoleshente Kosova? Fëmi që po rritën do shta me një qasje ndryshe që kam pas qeverit tjera, për vendin, për faktin se ju e dini që në të kaluarën që ato që kanë thënë partner tonë, jeshtë në po. Mënën që nuk është drejt. Nuk është drejt që diçka që nuk i shërben interesit tëndë, nuk i shërben interesave të qytetarëve.
me e thëmë, po, pa u balafaqu me argumente. Dhe më thënë, shumë bre rëndësishme kur spajtosh me një gjë mu balafaqu. Me thonë spajtona, së shpirtin në lakë, së ta ka asë kush, fytin në lakë, nuk ta ka asë kush. Dhe në këtë drejtim, menoj që i kanë mësu keq. I kanë mësu keq dhe nuk po e them asë me ironi e asë me ndonjë qasje jo të duhur, por mendoj që para së gjitha është dhe mbi gjitha ne jemi përfaqësues të popullit. Ne jemi shërbëtor të qytetarëve të Kosovës, ne i shërbejmë qytetarëve të Kosovës dhe vendit tonë. Në këtë drejtim, kur diçka është në përputhje me interesat, ne e shtyjmë përpara. Kur diçka nuk është në përputhje me interesat, nuk e shtyjmë përpara, por ballafaqohemi. I kemi argumentet tona politike, juridike, ekonomike, apo të tjera, dhe i themi ato qoftë publikisht, qoftë në takimet me partnerët tonë. Tash, ne në momentin kur e kemi marrë qeverinë, e kemi pas qasjen tjetër ndaj veriut, me luftim të kontrabandës, krimit organizuar, bandave terroriste, bandave kriminale. Tani është edhe çështja e targave, është çështja e parandalimit të zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë. Tani është e dinarit. Për dinarin ju e dini që në Kosovë është valuta euro. Ne pembrojmë euron, një valutë të Bashkimit Evropian. Nuk po themi, siç ka përmend një ditë kryeministri, as po themi marr leku, as ndonjë valutë tjetër, po themi euro që është para e Bashkimit Evropian. Tash banka qendrore, por mos me pas ndonjë të lashtë qytetar serb që jetojnë në Beri, është duke i marrë të gjitha veprimet, që mos me pas asnjë pengesë në këtë drejtim. Mirë po, banka qendrore është një institucion i pavarur, që përmes rregullorës e ka adresu këtë, ne mendojmë që kanë të drejtë, dhe është dashtë të vendosë qysh moti, qysh kur në Kosovë ka nisë, dhe më thënë, përdorimi i valutës euros. Natyrisht që kemi, si me thënë, kundërshtime në raport me këtë çështje nga partnerët tonë, por ne po përpiqemi maksimalisht me i tregu që qysh kemi pas të drejtë në veprimet tjera, kemi të drejtë edhe në këtë veprim. Është folur për zgjedhjet parakoshme në Kosovë. Si do të ishte slogani juaj i cili ishte krejt dhe drejt? Si do të ishte tash? Pyetje shumë e vështirë, se sa herë kemi diskutime në vetëvendosje për sloganin, e kjo vjen sidomos para zgjedhjeve, do të thonë kur jemi si paksim prag zgjedhjeve. Ndoshta është ndër të rralla diskutime ku nuk marr pjesë. Hiç nuk më shkon me slogane. Domethënë, me zemër e kena pas një herë më herët, ato e pa ta thonë që më pëlqen. Më thonë, pa të pëlqy si slogan, ndonëse asë nuk ka qenë propozimi imi, asë ide imi, asë vëqë e pa ta më bështet. Të gjitha slogane tjera që i ka pas vetëvendosje, dyqysh i këm bështet me një farë jo kështu sigurjet madhe. Kështu që pytje shumë e fështirë, por që... Duhet bërë dështat jetë të kuja. Dështë ajtë dështë atyune që merën me slogane, që janë matër hec. Po të bëhet një bilans, po të bëni ju një bilans e punës suaj dhe atyre që ishin para juve në këtë post, ku është ndryshimi? Ajo që ka mendojnë këtë drejtim në këtë pytje është që, në të kaluarën kemi pas qeveri të cilat pavarësisht që kam premtu në kosë zgjedhjeve, krejt ndryshe kam vepru pasë zgjedhjeve. Dhe në këtë drejtim, është i rapar kur një qeveri, që ato zëtime që i ka, i bën pjesë të programit qeverisës, të gjitha, të gjitha zëtimet, po flasë tash për Ministrinë e Drejtësisë, por kështu kanë vepru edhe gjitha ministri tjera, pra të gjitha ato që ne i kemi thënë para qytetarve, i kemi pas në program qeverisës, i kemi folë në tubimet në datë voglat mesme, në lagje, në fshatra, gjithandej, në secilin aktivitet, ato i kemi bërë pjesë të programit qeverisës. Pra, qytetarë këtë e vlerësojnë, sepse na masin me ato që i kemi premtuar, jo me ato që si kemi premtuar. Sot neve na akuzojnë për çështje të cilat nuk kanë qenë as diskutim në iheri joni, as premtimi joni, matë na me çështje të cilat ne i kemi pa zotime zgjedhore. Pra ndaj unë vlerësoj që qytetarët e kam parë që mund të ketë një qeveri së pari të pa korruptuar, sepse për një kona është mbushur mendja që dështa bre këtë qeveri që është të korruptuar, që ashtu 20 vjetë, 20 e ma shumë vjetë. E kam parë që ka një kryeministër i cili është i pa korruptuar, ka ministrat të pa korruptuar, ka ministrat që punojnë pandal, angazhojnë pandal në adresimin e prioriteteve tyre, dhe që ato të cilat janë zotime zgjedhore bëhen pjesë e programit qeverisës dhe punojnë për gjithë mandatin për këtë. Tash unë besoj që nëse jo këtë vit, në vitin e ardhshëm zgjedhje do të ketë.
Tash po dalin sondazhe të ndryshme, unë mendoj që përgjigja më e mirë është ajo e qytetarëve në ditën e zgjedhjeve. Ne jemi të gatshëm për zgjedhje në këtë vit, vitin tjetër, por këtë vit besoj që do të ketë, në fakt nuk mendoj që do të ketë. Për faktin se në zgjedhje shkohet kur kryeministri dështon, kur e humb shumicën kuvend, kur nuk i adreson interesat e qytetarëve, përfshihet në skandale. Kjo s'ka ndodhur në Kosovë. Kjo s'ka ndodhur, po. Prandaj, nuk ka as arsye që kryeministri asesi të jap dorëheqje, siç po kërkon opozita. Nëse don kuvendi me shpërnda veten, le ta bëjnë atë, sepse munden, po unë zbesoj që opozita do të votoj për shpërndarje. Nëse sepse... ju ka tek, le të shpërndohen. Nëse ju ka tek, le të shpërndohen. Le të shpërndohen, tung, tung. Vajin të... A, beson që e kena praktiku. Qysh ma komenton, ministre, këtë deklaratën e zavens ministrit të juaj komentoj. Për vajin e tepsit? Po ta komentoj. Diskutimi me zavensin tim, cilin e respektoj shumë, se për një me punon shumë, do të thonë kështu pas një ankes. Do të thonë punon edhe nuk ka heq kështu asi komplekse, e pse s'është emri jem këtu, e pse unë s'jo ma fërteje, ka kështu nga një herë, pse s'mullin krat djatë, pse s'mullin krat majte, e pse s'pënqitet dytin e tretin fotoe, është, dhe me thonë, ndër të rallut, ku hiq, veç angazhohet edhe punon, edhe nuk ka komplekse të tila. Prandaj e që më i shumë. Në këtë drejtim, komenti im da i ti ka qenë që a e din thashti që vajnë të psi nuk shkon shpejt. Dush me zil të psit. Thash, shkon, thash, jo, vish kur është nëzit të psia, ta ne shkon. Thash, kështu që, thash, nuk e dija ka qenë, si me thonë, me qatë shprejhje, që ke dëshmu që ka jena të punu, a i ka dash me thonë që... Pa, shkon bregaran, s'ka pa kur, a i të psit. Nuk e di, nuk e pas nga pyt, po me gjithat kena qenë, si me thonë, kemi diskutu shumë, po, thash, është e na tërshme me përdojë shprejhje tila, për me dojësht me tregu sa shumë kemi qenë dhe jemi duke punuar në këtë drejtim, por që tash të tjerët e kanë diskutue. Seriale, si t'ja i film. Ministre, në ekran kemi me vendosë disa fotografi të personaliteteve. Loja është me sistem eliminimi. Zgjedhja e parë mund tjetë edhe e fundit. Po besoj jemi në regull. Nëse Albini bëhet president ose tërhiqet nga partia, këtë do të preferonit për kryetar partia? Ku? Eliminoni cilin doni? Eliminoni ju qka doni? Okej, po tash qysh mi eliminu, me dyti kam raportet shumë të mira. Po tash cili i përbush kriteret për kryetar partije? Për kryetar partije për momentin është Albini, do me thonë, po tim të nëse, tazëm. Pezëm që po tërhiqet. Nuk besoj, por me gjithat. Me gjithat, shumë pjuti e fështirë. Hajde, po... A ka shku një një pushim? A s'ka hiq mundësi mos më përgjigja? A bo në kryetari partijës? Hajde, ani, po... Hajde, për një... Shkoti u po ma nëzit. Për në kryetari... Po, a s'ke ka që nëzit në fillima, ta është mos përshkën të zbut. Hajde në kryetari, po e lojmë Armendin. Hajde Armendin në kryetari. Se di mali ma shumë është si shefi grupit. Ashtë shefi grupit. Kush vjen tash? Në konkurencë me... Tash pytja njëta? Pytja njëtë. Okej. E tash... Tash i kësha qitë fitorën. Fitorën i kësha qitë. Fitorën, okej. Shkojmë me fitorën. Fitorën janë pëlqenë se është një karakter shumë i veçantë. Okej. Pavarësisht që a mendojnë tjertë, nuk ku mendojnë që ka të drejtë, deri në fund shkën. Kështu që me blersoj... Ajë sotit faliminderit që si ju pëlqejmë të gjithë. Fitorën janë konkurencë me... Me fajnë bëshinë. Por rritë e fitorënja. Kur rritë e fitorënja. Se unë, tash, kur i ki krejtë kolegë, edhe kur të... Sofështirë. Shumë pështirë. Se t'i përpichesh maksimalisht, si me thonë, me bashkëpunu me se cilin, me disa e ke bashkëpunimin shumë të mirë, edhe t'a bëjnë shumë atlet punën, nuk t'a vështirësojnë. Pra, nëse edhe ka të tjerë të cilët nuk është që të nimojnë, po të pak të nuk qesin për ngjesa. Bile kesh nuk bojë. Po, asë njëri për tyre nuk është, dëmë thonë, të gjithë këta janë shumë në regulli. Po më nëjë bashkëpunojmë shumë, por me gjithat,
ka njëherë ishe në pozicione ndryshme. Tash, për kryetar partis, deri tani, deri tani unë mendoj që kryeministri Kurti është i duhuri. Por me gjithat, nëse, që nuk të ndodhë... Nëse ka shku në deti, bre. Ani, dhe kryetar shkojnë deti. Konkurencë me Gjelal Sveçlën. Pre Gjelali, Gjelali është aktivisht natyrisht i hershëm i vetëvendosjes, por sidomos në këtë qeveri ka bërë një përkushtim maksimal, sidomos në pjesën veriore. Tash, hajde, po e ndrojmë fitoren me Gjelalin. Hajde, po e me Gjelalin në konkurencë me... Së po gudzaj asë me menu, me glau kujtës. Ti e tu i bo kështu me strategji. Tash, okej, vazhdoj me glaukon. Vazhdoj me glaukon. E tash, më konë pëfusim glaukon, me konë pëfusim në konkurencë. Tash, më besoj që i ke fut me na i konë në konkurencë glaukon. Me Dejonën, okej. Për ndryshe, Dejonën, prej 2010 e një, prej që jam aktivisteve të vendosjes, muj me thonë që një prej personave që mas shumë ti më kanë ndimu, më beso, mas shumë ti, në gjithë qka bret, gjithë qka që kom pas nevoj gjatë gjithë aktivitetit tim politik, ka qenë Dejona. Dëmë thonë, a din ka njerë kur përpjasësh për muri dhe nuk din kam jam bajt, beso që të se cilit mund në ndodhë, di qka e til, e ki një person që e thret edhe të petë të regon rrugën. Është shumë grue menqër. Unë menoj që opozita e bën problem sepse në kanë zidi. Unë mi pas, si me thonë, vetë vendosja dhe 2-3 dejona tjera, kur problem se këshim pas. Është e jërë zakonëshme. Dhe me thonë, për e rëtë parë po thëmë diqka të til, po pendjej, dhe me thonë, me thonë të til, por për kryetari kështë alonë prapë Glaukun. Dejonën kështë si eksperte, si ndimëse, si mbështetëse. Ok, Glauku po fitan në konkurencë me... Në konkurencë me... Jo, ka. Po më thojnë garajgjia s'ka, ma qysh s'ka. Me Albulena Haxhiun. Ja! Prapë me Glaukun. Prapë me Glaukun. Prapë me Glaukun, dhe nuk është veç kështu me thonë sepse masë e amon. Jo, unë mendoj që Glauku duhet. Nëse zdo t'ishte kryeministri Kurti, Glauku tash është nënkryetar i vetë vendosjes, por nëse gjithmonë po them nëse, sepse nëse që në rrethanu me ndoj që kryeministri Kurti, kryetari Kurti është personi i duhur, por po hy në lojën, si me thonë tënde, se tash s'po thamune, jo s'po bëhem pjesë e lojës, është pak bajate, me gjithat Glauku. Glauku, fiton Glauku edhe kundër Albulenës. Rrugës kryesore me duar në gjepa isha i vet mua t'vash me sho që dorë për dore duke qeshull e lastrua me bisht të shyrit më shikove u bona gati u ty me dal shumë i fjall për i nat rrugën e ndrove e fjallën vëti mua ma ke nëhal. Hajde sa nuk e vonu, se unë të tjegi si cigare, mos me në me lujt me mu, s'ka e gare. Hajde sa nuk e vonu, se unë të tjegi si cigare, mos me në me lujt me mu, s'ka e gare. Do t'it ne flasim por ende nuk po di qysh me tra ty vijem ma mirë këtë pun nuk pes gjasim mos ri serioze se nuk t'ka hijem a
Aste molla, aste darda. Këto fore ti nuk punesh me milshu. S'kjat mi ato du te barda. Se mo nuk o hajko re me mu. Hajde sa nuk e vonu. Se un të djegi si cigare. Mos me na me lujt me mu. S'ka hajgare. Hajde sa nuk e vonu. Se un të djegi si cigare. Mos me na me lujt me mu. S'ka hajgare. Të nderuar shiku, sonte tek rubrika Ylli, se nesër mës kemi kandidatën ton, kandidatën e radhës Bedeme Krasniqi. Kjo rubrik përshje si një mundësi e artë për promovimin e emrave të rinj. Andaj, na shkruani në show isëpramtës@gmail.com, do ta keni aty poshtë. Kushtet tashmë i dini, për pos dëshirës dhe talentit, kandidatët të jenë në nxënës të ndonjë shkollet e muzikës. Mos e harroni finalin e madhe. Bedeme Krasniqi, koha për ju. Përshëndetje, unë jam Bademe Krasniqi, vinë nga Rauveci dhe jam në shkullën e mesme të muzikës pranë Kjakova në Gjakov. Moj margjel, mori malësore, ku po shkon me atë kosore, ku po shkon, moj tu i vrapue. Po vjen moj vash me mue, margjel o mori margjel, se mas te i të stume ngi. Margjel o mori margjel, qil masyrin që më kem shel. Moj margjela e malsis, thurja kangëve qobanis. Margjelo, mori margjel, qin masyrin që më kem shë. E moj margjela e malsis, thurja kangëve qobanis. Shnike, mos qoj zemra bre kreshnike. Trimi mirë që shkon minjerë, mendje në ty e ka gjithherë. E ta shkren, sot bëhet ven. Margje jemi në studio me Ministrën e Drejtësisë, zonjën Albulena Agjiu, e une po fryhna si asë njëherë më parë. Para se të vazhdoj me pikat e radhës, ju lutëm lejoni që ti falenderoj ata që kujdesen për dukjen time.
Ata janë, pajtim raci, stilistim, që kujdes për fustanin tim, Mirjeta Zeka, make-up artiste, Nagip Be Here, flioktar, ikone professional flioktare, VIP Line Kosova Beauty Clinic dhe Nails by Eve, artiste e thënjve mos në alar, zoti patas Adelina Skqyret, faleminderit nga zemra. Ministre, jemi në rubrikën 8-8, është pak ma personale, nëse më lejohet, jeni nane tre fëmijëve, kujt i kanë ngjama shumë? Po, jam nana e Malit, Tomorit edhe Andrës, dhe më thënë, kanë tre fëmijët e mi. Tash, nga një herë kam përshtypjen që me disa veprime që i bëjnë herë më gjaj mu herë Albani, po në përgjithsi, duket që Tomori, djali i dytë, është më shumë si karakteri Albanit, në kuptimin që është shumë detajist, është shumë i pavarur. Edhe kur s'ka drejt, mendon që ka drejt. Ta ka të Albani. Albani, kur mendon që ka, edhe kur e din, është ta që s'është bashkë qashtu, mendon që ka drejt, qështu është edhe Tomori. Edhe në këto, si me thënë, aspekte, si me thënë, janë të ngjashëm. Ndërsa Mali, duket si unë, Mali është shumë i ndjeshëm. Njerëz që së më njohin, mendojnë që unë nuk jam i ndjeshme. Për kundrazi, jam shumë person i ndjeshëm. Edhe mendoj që kjo nuk ka diçka të keqe, por në një bot ku futesh me shumë të lashe, me shumë probleme, mandej këta persona më duket që nuk mujnë me depërtu letë për shkak të ndjeshmërisë që kanë, për shkak të gjithmonë janë kështu më të më modest. Edhe prekën më shpejt, tani ka momente kur edhe bullizohen, padrejtësisht. Por unë mendoj që Mali ka këtë ndjeshmërinë, është shumë solidar, për ndryshe, si person, shumë mbështetës, dhe më thënë, kur e shetë që diçka ki nevoj për ta të mbështetë, nërsa Andra duket asion asi Albani. Deri tash është, në më dhënë, shumë e që dishme, është shumë karakter ndryshe prej Malit edhe Tomorit. Tash nuk e di, është përshkak të gjinis, pëse është vajz, është te për e hareshme, është te për aktive, është duket shumë inteligente, ndonë se si ka as 3 vjetë, dhe më thënë në korek, me një korek i bënë 3 vjetë, por është krejt ndryshe prej, tash kur i krasoj moshat e fëmijëve që ka bu në kur i ka pas 2 vjetë, që ka bu kur i ka pas 1 vjetë, në thonë është krejt karakter në tjetër, kështu që duke që asi Albani njëherë për njëherë, kur tritet nuk e di, por ka njëherë kam përshtypjen, adin që shmendojmë na që vajzat i dojnë nanat ma shumë, është e kundërta. Apo a? Tomori edhe Andra janë shumë të lidhur me Albanin, ndërsa Mali me mu. Me juve. Por që kohë më shumë ka Albani me Malin edhe Tomorin, përshkak se ata shkojnë edhe në sport, shkojnë në futbol, kanë shumë aktivitete me futbolin, dytë, shumë stërvitje, shumë loj, edhe tonë kohën janë me ta, jo veç në Kosovë, po edhe në vendet tjera, ndërsa Andra natyrisht që mbjen mu. Juve. Po. E vogël. E nga një dytë kemë park bashkë, edhe une, të isha kur tritët, kur i bëjmë 5 vjetë, 6 vjetë, me qënë balet, me qënë piano, që shmendojmë na kështu, që shi përfitirojmë, imaginojmë që shbonë të ardhëmën po. Albani tha, okej, mirë, hajde shofim. Shku në park edhe, e morëm topin, edhe i kam shumë e shkenë topin. Ma murë mendje. E kjo qa ka bënë? Tha po, është ka bënë, tha se në stërvitje për marë dhe atë, kur ti dha svoji. Kështu që... Harroni balet. Jo, po në fakt, mendoj që është mirë me e tregu që edhe në futbol, edhe në basketbol, edhe në sportet që konsiderohen, si me thonë, të djemve burave, mujnë mja dalë edhe gratë. Na kemi sportiste shumë të njohura, të cilat përna zbartin tyrën gjithandej. Shumë e vërtet. Kështu që nëse Andra donë mu po futbolisën, kur të rritet, letë bëhet, po unë kisha pas qef diska tjetë. Po, se e keni të vetë më në mas dy djeme. Në ato leksikonet e fëmijëri sonë, ndështëta dhe ju i mbani në mendë, qka shkruanit se do të bëheni kur të rriteni? Unë i kam druk shtu
kështu në një mosh i kam ndruar gojja shpesh profesionet. Her mjeke, her varsesh, kur isha smut, kur më duke që është mire, më shpëtoj mjeku, kisha që më bo mjeke, më shpëtu. Por pas taj, kur kam bo një mosh, me gjithat kam pas shumë dëshirë më bo prokurore. Ah, okay. Po, dhe më thënë, kam... Nuk është se ka ardhë rastësisht kjo. Më ka pëlqyr shumë kështo me vazhdu, me punu, me një angazhim shumë të madhë, me marrë një rast, me dojnë teren, me marrë dëshmitar, prova. Ndoshta pak të unisë edhe prej do filmave, dhe më thënë që i shohim na në rolin aktiv të prokurorit. Por më ndej, në 2010-ën u angazhova në politikë edhe gjithë shka... ndryshoj. Tash, natyrisht që nuk kam ndo një, si me thënë, synim të bëhem prokurora gjyqtare, unë kam ndru. Nuk është mirë që ministra e drejtësisë 10 vjet në kuvend, e tani ministre me u shku në sistem drejtësisë, sepse do të ketë njerë që do të mendojnë që si e pavarur, ose që je një anshme. Kështu që do të vazhdoj në këtë ku jam. Nga regjia më bëjnë me dije që ka dërgu SMS burri juaj Albani, ku përveç shumë komplimenteve, thotë se unë e di se ti mund t'ja dalësh. Edhe kur s'mundësh, ti mund t'ja dalësh. Që qëfar ti themi ati? Zdiqa paska. Zdiqa paska përshkak se ka shumë momente, unë tash ma herët që është shumë detajzë, ka shumë momente kur si me thonë, shumë njërë të stërholuar e bën analizën e qështjeve. Edhe kur ka diskutime, kështu kemi diskutime natyrisht, si shkoj kjo, a pa që ndodhi ma atë me këtë. Edhe kur unë dina mirë për një punë që e kam bo, që më do këtë vetja, sa e lumëtur. Me gjithat prapë, ka një farë kujdesi, nuk të të bravo. Pra da edhe spedio është shpërputhje me karakterin edhe veprimet e ti. Edhe kur thonë, po pse more nuk din me thonë kur bravo. Jo se mos po tritët mendja. Këto e thotë po mduket se cili burë shqiptarë. Mirë po, me gjithat, shumë bështetës, kështu që kjo për mu shumë e rëndësishme. Qëfar ju bën me qesh më shumë, opozita apo kjo puna e vajtë, si për shambull puna e vajtë, dhe psi? Opozita, definitivisht. Se nuk përdim ka e ka rrugën. Dhe në një ditë në kuvendi pa ta thonë që nëse keni nevoj për këshila dhe që është bëhet opozita, nuk e kemë problemi a nda ato. Dush me dit me bo opozita. Me arnë kërës të jo. Po, hajde, gjejmë kohë edhe me ushtru opozitën, nëse që është bëhet opozita, me pas qenë në vend, dhe me thonë, të tyre, kisha pas qështje të cilat i kisha adresu derin fund. Po këta sot meren me qështje, nesën me një tjetër, mas nesër e harojnë atë tjetërën, e këshyri në isan tjetër, a s'kan ka uzë, pjeshtë, që që janë shumë për që mbojnë me qeshë. Gjënë se Adelin, unë mendoj që për një me, se cila qeveri ka nevoj për opozitë fuqeshme. Besom që nuk është që po e them kështu pak si klishe, pak si ajde sa për me thonë, por unë mendoj që çfarëdo qeveri opozite, dhe në anën tjetër, çfarëdo qeverie, ka nevoj për një opozite cila është aktive, e fuqishme, sepse mund t'jemi shumë të disiplinuar, shumë të kujdesshëm në veprime, dhe në ndihmojnë. Dhe në ndihmojnë, sepse adresojnë qështjet të cilat ne dhe duhet të kishim prioritet. Unë vjen shumë keqë për këtë, unë vjen keqë për qytetarët të cilat i kanë votuar, sepse ata presin që tash këta, si me thonë, me i adresu qështjet për cilat qytetarët ka nevojnë, donëse ne ju shërbim të gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, por me gjitha të, unë nuk e di që kam votu najherë ndo një parti politike në të kalumen, përveç vetë vendosjes, nuk me ndoj që kam votu najherë në i parti, por qështja është që ndërshëta kam dalë me votu, por si me thonë nuk e kam, nuk kash që më ka bo për shtypje ndo një parti politike, nuk menoj që më ka përfatsu. Por qështja është që është shumë keq me u dëshpru qytetartë, si me thonë në partin që ti e kemë bështetë. E unë rëjë që kjo mos në ndodhë kur. Dishka që, dhe të ndonë, unë përpiqe maksimalisht me punu që kjo të mos ndodhë, si kurse edhe të gjithë të tjerët, dhe më tonë se duhet të gjithë të punojnë që kjo të mos ndodhë, por dishka që më kishë, më frikson më shumë ti, dhe që në vazhdimësi e kujtoj është që qytetarët kur mos me u dëshpru që në kanë bështetur neve.
Dhe me thonë, as shumë është në gjumë, opozita jonë, sa që Albulena Haxhiu po i lutë të aktivizohë. Qka ju bënd të ndjeshme, ju vetëm si nën, po si njeri? Po tash është, kur je kështu qytetare një vendit që ka shumë probleme, kur në anën tjetër je grua me, që balafaqosh me shumë probleme, je në anë e fëmijëve, je ministre e drejtësisë, tash ka shumë sfida, nga njëherë, si me thonë, e ketë pa mundshme me kuptu edhe momentin, edhe si realisht, si ndjesh, kështu, por tash, unë kudo që kam qenë, jam munduar në vazhdimësi me dhe në maksimumin, sepse mund përmbush kure japë maksimumin tim për një punë të cilën edhe angazhohem. Dhe sigurisht që kur diçka është e suksesshme, ndjehesh shumë mirë. Në anën tjetër, kur diçka nuk shkon si e ke mendu, mërzitesh shumë. Edhe, si me thonë, mendon që a ja vlen, a si ja vlen. Por, edhe si tash, si në anën, nuk mi me thonë që gjithë kohën time, ose kam shumë kohë për fëmijët. Fati mirë që unë dy prindrit i kam me shëndet të mirë, edhe në vazhdimësim kanë ndihmu për këtë aspekt, pa ta nuk di që shek shadal, edhe Albani, natyrisht, por që nga njëherë ndihesh e përmbushur, ndihesh e knaqër me punën që e ke bërë, nga njëherë është të kundër të asaj, por që nuk vare gjithë shka prej neve, sepse natyrisht po t'i shvarë, në të shta kishtë që ndryshe. Cilat biseda, si non, mundohen e t'i mbani largë fëmijëve? Po së vëzoj politika? Natyrisht që politika është ndër temat të cilat kishim pas qef me i kursy fëmijët, por nuk është e mundshme, do më thonë, nuk është e mundshme gjithë herë, për faktin se kur pas diteve jemi bashk, ndo një ditë vikendit, pa tjetër që pjesë i diskutimeve janë edhe zhvillimet politike, sa do të në tonë që me u shkëput nuk mundesh kur je pjesë aktive e gjitha zhvillimeve, edhe tash nuk po mundesh mi thonë malë shkëndom, të marë shkëndom, edhe na po kena nevoj për ta, edhe ata po ka nevoj për neve, ndoshta kur të rriten, do të shkojnë dhomë pa ju thonë heqë, dhe tash prindrit që i kanë, si me thonë fëmijet në një moshë më të ma, dhe thonë që sa mirë në këtë moshë, sepse jeni gjithë bashke, kur të rriten, ikin vetë, ose shkojnë pushime vetë, zdojnë asë marën pushime me neve, edhe kjo është problem, po tashë në të ardhmen, kështë e disë si do të ndodhë, por me gjithat, përpiqemi maksimalisht mi mbajt larkë, këtyre, si të mos zhvillimeve, për shumë ka qenë e fështirë, si të mos koha e gazit të cjallës. Unë kam qenë në paraburgim për gazit të cjallës, të kumë dy javë, ndoshta, edhe s'ka pas në e moment kër unë kam qenë larkë prej malit, që unë jam aktive, por nuk ka ndodhë në herë dy javë me qenë largë malit, ose të morit, o andrës, po në atë kohë e kam pas veç malin. Edhe, ndonë se ishte një mosh të vogël, aji, si me thonë, natyrisht që e din që diçka nuk kanë regull, e din që nuk kështë afer nana në këtë rast. Kështu që, përpichemi mas mi kuptu tani për gazin lëtësjelës, për paraburgimin e kanë majrë vesh kur janë rritë, sepse edhe të shku në shkollë, tash diskutimet ndryshme, ku shkojmë lidhjet prindërve, krejt në njohin, tash nuk po mundemi, si me thonë, me imbajt larkë fëmijët, larkë zhvillimeve, do të duhej, por që ndoshta me angazhu shumë në aktivitete, shkuten ma shumë për këtyre të tjerave. Shkuten vetë. Cili është përshkrimi më adekuat për juve, grua në politikane, cilin e keni ma për zame? Grua. Grua, natyrisht, sepse duke që simbolizon gjithë shka, gjitha përpjekjet e grave, po gjitha i ka, tjesh grua, mund tjesh edhe nën, të gjitha, kështu që... A ndodhën të njëherë që burë juaj duke dashur, t'ju befasoj ngjeret i befasuar nga ju? Tash, kur përban që t'pyqe për më kujtojt një moment i fundit, në shkurt të këti vitit, o mori ka pazit lindjen, edhe unë isha jashtë vendit. Edhe në vazhdimësi, nuk ka mungu në asë një prej dit lindjeve. Ishte era parë që unë nuk isha fizikisht në një dit lindje.
të djalit, shtatë vjetorin e lindjes. Edhe një ditë përpara, po e pyes Albanin, thash, tortën e kom porosit, e kisha porosit unë, thash, e sjellin në ora 5:30, besoj thash që tjerë t'ja keftu miqtë e familjarët në ditë lindje, dhe thot, po jo, masë s'po jetë ty, tha, unë s'po ja festoj. Edhe mu, kështu, mend në qiell. Edhe, thash, joa, thash, qysh është e mundshme, ta ty si e për ditë lindje, thash, poa, thash, unë 10 vjetë ditë lindjes të malit kom qenë, 6 vjetë të tomorit kam qenë, 2 vjetë të andrës kam qenë, thash, veç një herë, thash, ti pa mu s'po ja feston, tha, edhe, po kesh haha, tha, okej, okay, unë pja festoj nesër, thash, okej, okay, ja festoj unë e mas nesër, pra, se unë e visha të nesër mën. Tha, okej, okay, festoj ati mas nesër e unë nesër, kur ma ka vonë nesër e pas që vish po bon hajgare. Nuk më isha me besu, dhe me thonë, e pas që po bon hajgare me mu, kështu që si përfundim e kish organizu krejt, dhe me thonë, ah, okay. Krejt pun të është marë, ja ka festu ditë lindjen, të morit unë brita vonë, me gjithate ka pas me buhajgare me mu. Ka njëhera e ke pa që shki që e vdikon me nërvozu. Pubre, po sa qërështë burat e ka këto specialitet. Kështë që më befasoj ajmu për mirë tani. Se më tha jo, jo. Qfar do t'i thoje atyre burave që nuk i ka ngrot politikone ose ministre e do të dëshironin t'i kinin? Nështë ta mas mirë ti është me i pytë partner ton, bura ton, apo në anën tjetër, gratë e politikantë. Se përbesë shumë sviduse. Dëmë të me pas partnerin që meret me politikë, kur je angazhuar që shduhë, se ta shka loj politikani, kemi pare, kemi gjithë shka. Por me gjithat, nuk është e letë, sepse nuk ki një organizim të ditës, nuk ki një renditje të gjërave, një planifikim të jetës. Shumë ti nuk mundesh me planifiku sot, ku ko me shku në pushime në Goshta, në Korrika. Së mundësht e ti mendojnë që diçka mundët me ndodhë në Korrika, ndodhë në Gosht. Dhe në kur nuk mundësht me planifiku. Êshtë fështirë për familjen, është fështirë për fëmijët e sfiduse, me gjithat, unë jam shumë e lumë të në punën që bëjtë, më tonë më përmbush, edhe nuk i kom rapishman fare. Por me gjithat, është punë me sfida, gjithmon një në vëmendje, gjithmon një në kështu kritika, nuk je lirë asë në rrugas në një lokal, asë me një shoqe, me një shok, me një kolegë pune, sepse në vazhdimësi, si me thënë, në sytë të publikut, kjo është e pështirë, por me gjithatë nuk e di nëse këshim pas qef, me i pas politikan partnerët. Këtë kanë qef, dërisa nuk i kanë. Kur i kanë, masa ne i mos kanë qef. Te kom një bindje që është të se është sfiduse. Po sa qërështë, për mashkuj shqiptarë që nuk jo mësu me pas sfida nga femna, është sfiduse. Ok, kjo ishte rubrika tete-a-tete, pas kësaj bisede shumë të kanëshme me Albulenën, ne po kalojmë në një moment tjetër, një moment do të thoja shumë indjeshëm i emisionit tonë. Pasi kjo është jeta jonë, humor, dhimbje, gjithka. Si që dini, ne kemi lansuar një aksion humanitar për qytetarët tona që vuajnë pani nga sëmundja e kancerit. Ajkune Professional, me Selinë Zvicër, e tregon shpirtin e saj të madh humanitar duke dhuruar 25 paruke për grat e prekura nga kanceri. Ajkune Professional në bashkëpunim me Shohun e së Premtës ndonë nga 2 paruke për çdo javë. Për të marur paruken e juaj, zonja të prekura nga kanceri, ju duhet të lajmëroheni tek sporteli i RTK-s me letër njoftim dhe vërtetimin e mjekut që ju vërtet lëngoni nga kjo smundje. Më pas mund të shkoni dhe të reguloni për shijen dhe për dëshirën tuaj tek Studio Kaci. Ju njoftojmë me shumë ngazëllim se deri më tash janë shpërndar paruket e para dhe ne presim lajmërimet të tjera. Përsëris që këto paruke janë falas për ju, zonja të prekura nga kanceri, që keni mbetur pa flok, e jani dhe merrini. Ministre, në ekran do të na shfaqen disa thënje të menqëra dhe shpresoj t'i komentojmë bashkë. Shohim çka kemi ndorë. Këtë herë, dashuria është një gjendje në të cilën njeriu i sheh gjërat ashtu siç ato nuk janë. Pajtohen. Pajtohen? Pajtohen. A është dashuria një lloj pushteti? Është.
Ashta, opa. Po me thonjën tjetër apo ndoshta angelemi ende të dashuria. Ngjëherë thonë që kështu dashuria të verbon. Ah. E ndoshta për çata pajtohem me thonjën që ishe gjërat ashtu siç nuk janë. Okej, okay, kjo është ana romantike e ministrës son. Edhe po po di që gjithve po na pëlqen. Sa herë e gjen veten në anën e shumicës, është koha të reflektosh dhe të ndryshosh. Mm. E thatë ma herët jo që e lidhët, po, da ta lidhim me opozitën, që nështë ta duhet të ndryshojnë e të reflektojnë. Po, problemi është që me këto, tash, sigurisht që autor të shkrimtar të, që i kanë thanë këto thanje, janë të respektuar, të shmuar për librat, për të gjitha. Mark Twain. Po, që i kanë bërë, por nga një herë mund të mos pajtohemi. Tash, unë ka pas momente kur nuk pajtohem me vendimin e shumicës, gjithsesi, me mendimin e shumicës. Do të thonë, mendoj që pavarësisht që shumica që po mendon ashtu, mundet me gabu. Mundet me gabu. Edhe ndoshta ata mund më bëj si unë. Shumica me mbështet pakicën. Prandaj, jo çdo herë mund të jetë kështu. Okej. Okay. Është e rrezikshme të kesh të drejt atëherë kur qeveria e kokave. Volteri. Volteri. Kundërshtime me disa kolegë të juaj ministra kemi parë. Qeveria e ka mirë gjithmonë, apo ju keni të drejt? Edhe kur ajo gabon. Jo, jo. Nuk e ka mirë qeveria gjithmonë. Opa! Jo, ne përpiqemi me pas mirë, por nga njëherë mund të mos e kemi mirë. Është mirë që kur mendojmë që se kemi mirë, me u përmirësu. Leksione falas për opozitën. Trak! Dhe jo vetëm. Dhe jo vetëm. Për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Kjo është rubrika jon 10 sekonda ministre, rubrika ma e fështirë. Këto dhe sa herë ndodhë kjo, unë e ndjehem në nësiklet për musafirin. Mirë po, e vënën në mpah një farë bukurie të mendimit, një farë shpejtësie, një farë i ka të mirat e veta, mirë po, që është e fështirë është. Shpjego ma pak, a duhet po jo. Regullat e lojës janë këto. Ju, unë do t'ju bëj pytjen, ju do të përgjigjeni për 10 sekonda dhe sa po të përgjigjeni... Unë do t'ja bëj kështë? Po, ju. Okay. Nëse nuk fitoni, e bëj one. Nëse fitoni, do t'jetë një nga fitoret e juaj atë radhës, nëse humni një selfie me mu. I kemi shpërblimet edhe dënimet modest. Përgjigjet po edhe jo? Apo ma jo, përgjigjet... Okay. Kur të fillon dhe të të gojë. Mos më befaso. Okay. Tri gjëra për të cila gjyshi juaj patriot Ahmet Haxhiu do të ishte krenar me ju. Wow, shak pyqe mirë. Unë mendoj që po të ishte gjallë, bab gjyshi im do të ishte krenar për shkak të punës time, që ndryshmërisë time, konsistencës time, ndeshmërisë time, të gjitha prej këtyre gjërave. Pes. Harut. Fitoj, fitoria e parë. 5 përgjigje, edhe pse i kërkuam vetëm 3. Për cila gjëra keni dëshirë të mbaheni në mend si ministre e drejtësisë? Për punët të cilat i kemi premtu para qytetarëve që të cilat realizohen. Vettingu, reforma ndrejtësisë në përgjithësi, konfiskimi i pasurisë, adresimi i krimeve të tutës dhe adresimi i dhunës në familje. Wow, 4 fitore në 2 fitore, sepse unë pikërkoj 3 përgjigje, ministra mi dha 6 deri që tashtë. Tashem so valojën. Loja pas ka mu kry para kohës. Cilat janë 3 gratë fuqishme nga të cilat jeni inspiru dhe inspiroheni? Oh, ka shumë gratë fuqishme. Vetëm 3. Natyrisht që... Na myte ministre, më shko ma shumë se 3. Në vazhdimësi, ndihem keq kur përmend disa dhe jo të krejt. Kështu që falem për këdo. Okej, ka shumë. Okej, hajtë bradhonet, fitoj diçka se gjithë po humbi. Se nga njëherë ka kështu që ti këqyri në detaje pytjet, përgjigjet, edhe thonë, pëse su përgjigjet, pëse se the këta, po e the këta.
E pse kjo të duk ma e rëndësishme se sa kjo, shu që në këto rethana shumë du të me qenë të kujdeshëm sepse so, më ndej debatet. Base kjo është pjesa ma e fështire politikës, shumë. Që duhet tjeni ekstremisht kujdeshëm. Me thonë, për shumë të gjitha, nashta aty, për tri, vazhdojmë pyetjen tjetër. Tri gra dhe vajza që janë imazh i mirë i Kosovës. Majlinda Kelmendi, Distria Krasniqi, Rita Ora, Dua Lipa, thash ma shumë ka shumë. Prap, dy fitore në një. Bonigati në shpërblim matma se e kemi shumë të lodhë. Ministja më seksi e të gjitha qeverive dhe deputetja më seksi e të gjitha parlamenteve të Kosovës. Për mua Albulena Haxhiu, të shohim që apo thuni jo. Ty që e vështirë. Shumë vështirë me u përgjigjë. Okej. Okay. Shumë vështirë me u përgjigjë. Fitoj unë. Okej. Okay. I keni plot fitore deri tash. E meritoj edhe unë dy. Në familje, më shumë jeni avokate, gjyqtore apo prokurore? Më së shumë të jam prokurore. Prokurore. Fitoj ministria jonë. Miqtë e mi, kjo është Albulena Haxhiu, ajo gruaja e but, nëna dhe ministja jonë. E hapur dhe e këndshme në shohën tonë. E bukur, por qelik, një gruaja qelik të Kosovës. Faleminderit Albulena, shumë që ishe musafirja jonë. Faleminderit kandidatës onë e cila mori pjesë në konkursin tonë. Po ashtu, falenderimet më të mëdha e shkojnë për shikus tonë të dashur. E ne, mirupafshim javën. Tjetër. Gëzoni nanat e juaja, gëzoni grat e juaja edhe kur s'ka festa, sepse ne festat i meritojmë çdo ditë. Natën e mirë.